Kjo parti e ka shprehur qartazi qëndrimin e saj. Në asnjë rast nuk kemi asnjë diskutim për sa i përket organeve të drejtësisë së re. Mbështetja për drejtësinë e re ka qenë në themelet e kësaj periudhe të strukturimit dhe funksionimit të Partisë Socialiste. Mos harrojmë, kemi ardhur në pushtet në vitin 2013 me një nga premtimet e mëdha e reformën në drejtësi, atë reformë që ja kemi afruar qytetarëve shqiptarë, vazhdojmë ta mbështesim, ta jetësojmë dhe natyrisht qëndrojmë gjithmonë të barazlarguar nga drejtësia për sa i përket vendimmarrjeve të saj. Edhe një herë po shpreh qëndrimin e shprehur gjatë gjithë kësaj periudhe, ne i qëndrojmë 100% parimit, nuk involvohemi në asnjë proces hetimor. Për sa i përket raporteve të tjera, janë raporte që i takojnë Parlamentit shqiptar, por për sa i përket hetimit, në asnjë rast nuk do të kemi pengim të hetimeve, koment për hetimin dhe natyrisht koment për gjykimet e fundme të vendimmarrjes së organeve të drejtësisë. Shumë faleminderit.